muhabbet e gjumas Bajrami i Ramazanit Allahu është mëj madhe se gjdo gjë Falenderimet e panumërta i përkasin vetë të mati Vetë të mati i përkasin lavderimi në mëngjes dhe në mbrëmje Falenderimi i përket Allahut që e lehtësoj rrugën e adhurimit për njerëzit që bëri për ta një fest që përsëritet sa herë përsëritet agjërimi dhe adhurimi i tyre. Allahu është ai që me mirësinë e tij bëri për njerëzit sezone të begata, ku ata të shtojnë veprat dhe punët e tyre të mira. Dhe kështu pas muaj të agjërimit, vjen sezoni i haxhit për në shtëpinë e bekuar të Allahut subhanahu wa taala. E falenderoj dhe e lavdëroj Allahun azza wa jall, sepse vetë të ma i e meriton me të drejt të lavderohet dhe e falenderohet. Dëshmoj se nuk ka zot apo hyni tjetër veç Allahot subhanahu vë të të vetëm e të pashoqë. Dëshmi që i jep siguri të gjitha tyre që e thonë dhe veprojnë me të ditën e tronditjes së madhe. Dëshmoj se Muhamedi a.s. është robi dhe i dërguar i Allahut njeriu që meriton pozitën më të lartë tek Allahu xhaleshanuhu, kujdestari i lumit ke uther të xhenetit. Paqja, bekimi dhe uratat e panumërta qofshin për të, familjen dhe shokët e tij deri në ditën e ringjalljes dhe të grumbullimit. O njerëz, kijeni frik Allahun dhe falenderojeni atë për mirësinë që ju ka dhënë ai dhe një nga këto mirësi është edhe plotësimi i agjërimit të muajit Ramazan. Luteni atë t'u apranoj agjërimin dhe e faljen e këti muaj dhe t'u falë për gjdo mangësi dhe gabim. Djeni se sot është dit feste, dit bajrami, në një dit kur besimtarët gëzohen që e kryen këtë detyrim, agjërimi dhe adhurimi. Kjo në të vërtet është gëzimi dhe kënajsia që duhet festuar të kënaqesh dhe të gëzohesh për gjërat e kësaj bote që ke arritur dhe për kënaqësitë trupore që ke plotësuar, është një kënaqësi e pavlerë dhe një festë e pa Allahu i madhruar thot: Thuaj me dhuntinë e Allahut dhe mëshirën e Tij, vetëm me këto le të gëzohen. Kjo është më e mirë se ajo që grumbullojnë. Sure Yunus, ajeti 58. Kjo dit është dita e falenderimit dhe e përkujtimit të zotit, dita e të ngronit dhe të pirit, dita e gostis, dita e iftarit të ma. Në këtë dit nuk lejohet të agjirohet sepse i eftuar në sofrën e Allahut dhe nuk bën të refuzohet sofra e ti, nuk bën të kundështohet urdhri i ti. Profetis sallallahu aleyhi wasallem, kur shkoj në Medine, i gjeti njerëzit në atë vënd të festonin dy dit në të cilat ata luanin dhe gëzonin, dhe a u tha, Allahu u a ka zëvëndësuar këto dit me dy dit më të mira se ato, bajrami i Ramazanit dhe bajrami i Kurbanit, e për cjell e Budauti dhe hadithi është sahih. Allahu Gjeleshanu këto dit loje dhe argëtimi i zëvëndësoj me dy dit dhikri dhe falenderimi, me dy dit falje dhe mëshire. Besimtarët në këtë bot kanë tre festa, dhe se cila nga ato vjen pas plotësimit të një prej adhurimeve të mëdha në islam. Një fest që përsëritet gjdo javë, gjdo gjuma dhe vjen pas një jave me adhurim dhe namazë. Allahu Gjeleshanu hu, u ka bërë detyrim besimtarve musliman pes falje në dit. Pasi i besimtaret i kanë plotësuar namazet e gjithë javës, vjen dita e gjuma, si festa e javës. Në këtë dit është përcaktuar një namaz i rëndësishëm, të cilin muslimanat mblidhen për ta falur në këtë dit, kur kjo namaz falet, falenderohet dhe madherohet Allahu në hytbe, pas i jepen këshilla dhe udhëzime. Po kështu, dita e gjuma është dita në të cilën u përfundua krijimi, dita në të cilën u krijua ademi, dita në të cilën a ju fut në gjenet, dhe dita që a i doli prej ti. Në po këtë dit, do të bëhet edhe kiameti, dhe kjo bot do të marrë fund pas kësaj, pas kax e kax vitesh. Kjo është një dit që ka veçori dhe mirësi të shumëta, Allahu e ka rezervuar këtë ditë për muslimanët. Ata që ishin para nesh nuk i dhan hakun kësaj dite, por Allahu e ruajti këtë mirësi për muslimanët. Kjo është një ditë feste kur kremtohet mbyllja e namazeve të javës. E namazi është shtylla e dytë më e rëndësishme e Islamit pas shahadit. E ndërsa fitër bajrami i bekuar vjen pas agjërimit të muajit Ramazan, që përbën edhe shtyllën e katër të islamit, muslimanat pas këti muaj a gjërimi, i kërkojnë Allahot t'i fali dhe t'i liroj nga zjari i gjëhenemit. Allahun në përmjet a gjërimit u shlyen besimtarve gjynahet që kanë bërë dhe u ligjëroj një dit feste që të grumbullohen për ta falenderuar atë për këtë mirësi, për ta përmëndur dhe për ta madhëruar për gjithka që u ka dhëruar dhe në veçanti për dhuratën e këti muaj. Kjo është dita e dhuratave, kur agjëruesit marin shpërblimin për agjërimin e tyre dhe kthehen në e tyre me faljen dhe kënajsin e Allah. O njërës, një nga gjërat që Allahu subhanahu Subhanahu ta'ala na ka urdhëruar në këtë ditë, është edhe namazi i bajramit. Argument për këtë është Kurani syneti i profetit a.s. dhe unanimiteti i muslimanve. Allahu Gjeleshanohu thot në librin e ti, i shpëtuar është a që pastrohet, që e përmënd emrin e zotit të vetë dhe që falë namaz. Sure e ala ajeti 14-15 Disa dietar duke komentuar këto ajete, thon, ai që pastrohet do të thot, ai që jep sadaka dhe ai që fal namaz, do të thotë që fal namazin e bajramit. Profeti i Zotit, alayhis salam, i ka urdhëruar besimtarët që të dalin në këtë ditë dhe të festojnë bashkë, madje edhe grat janë urdhëruar që të dalin në këtë ditë dhe të paraqiten në këtë mirësi dhe këtë lutje të muslimanëve. Ummu Atiye radhiyallahu anha tregon: "Ne urdhëroheshim që të dilnim ditën e bajramit" bashk me ne dilnin edhe gratë e pamartuara apo edhe gratë që ishin me të përmuajshmet. Ato që ndronin pas burave dhe madhëronin Allahun bashkë me ta dhe i luteshin ati bashkë me ta, duke shpresuar si ata në mbarsin kësaj dite. Falja e namazit të bajramit në shesh është një demonstrim i madh dhe një simbol i islamit. Namazi i bajramit është një nga simbolet e dukshme të islamit dhe lënja e tij kur nuk ekziston asnjë arsye është e dënueshme. Namazi i Bajramit falet në namazgjan e qytetit apo në ndonjë shesh të madh. Profeti sallallahu alaihi wasallam e falte namazin e Bajramit jashtë qytetit dhe nuk përcilet prej tij se e ka falur ndonjëherë në xhami pa arsye. Falja e këtij namazi në shesh është një shfaqje e krenarisë së muslimanëve dhe natyrisht që përfshin një numër edhe më të madh njerëzish që marrin pjesë në këtë tubim madhështor, si dhe dobi dhe urtësi të tjera që mbart në vetvete simbolika e një rituali të tillë. Festa e tretë e muslimanëve që Allahu subhanahu wa taala ka ligjëruar për ne është Kurban Bayram. Ajo është festa më e madhe islame dhe më e rëndësishmja. Kjo fest është ligjëruar nga Allahu subhanahu wa taala pas përfundimit të haxhit, shtyllës së pestë të islamit. Kështu pra, shohim se si festat islame vijnë pas përfundimit të adhurimeve, por edhe vetë këto festa në brendësitë të tyre kanë adhurime dhe falënderime ndaj Allahut subhanahu wa taala. Në islam nuk ka festat të tjera përveç këtyre tre festave. Dhe as festat dit lindjesh, apo festa shtetërore, as jubilet të diçkaje, as përvjetore lindjesh dhe vdekjesh, fitoresh apo humbjesh. Gjërat të tila janë në risi, apo bidat, që nuk i përkasin fest dhe unë gjasojnë jo muslimanve dhe paganve. Sa e sa njarje të rëndësishme, sa e sa fitore kanë patur në muslimanat, dhe me gjitha të nuk kanë sajuar për zdo njërën prej tyre festa, gjëra që Allahu Subhanahu Ta'ala dhe i dërguari i ti, sallallahu aleyhi ve nuk i kanë ligjëruar. Nëse gjëra të tila do të ishin të lejuara, vetë Allahu Subhanahu Ta'ala do të na i kishte urdëruar, dhe profeti aleyhi sallam do të ishte i pari a i që do t'i festonte. O njërës, Djeni se festat vetare nuk janë bërë për të abuzuar dhe kaluar kufinjt në to, por në radh të parë për të kujtuar Allahun, për ta madhëruar dhe për t'i kërkuar falje atij. Festat tona o musliman nuk janë si festat e ju muslimanëve për të krenuar e për të shitur mend, por për të përmendur Allahun, për ta falendëruar atë për përfundimin e agjërimit apo për namazin dhe sadakat e dhënat. O njerëz, dijeni se i lumtur nuk është ai që vishet me rroba të bukura apo të reja, apo që ka mbushur barkun me lloj-lloj ushqimesh, apo ai person që është dhehur me të qeshura dhe me muhabete. I lumtur është ai që Allahu subhanahu wa taala i ka pranuar agjërimin dhe faljen, ai që kthehet nga namazija me dhuratën dhe shpërblimin e Allahut. O njerëz, Kujtoni ata njerëz që janë falur me ju në këtë ditë, në vitet që shkuan. Kujtoni baballarët tuaj, të afërmit dhe vëllezrit musliman, që janë ndarë nga kjo botë dhe që nuk morën me vete prej saj asgjë përveç punëve të tyre. Ata i lanë pas shtëpit, vilat dhe pasurit e tyre. Vdekjen nuk mundën të alergonin as pasuria, as shtëpia dhe as kushmi këtë botë. Asgjë nuk do të bëj dobi atyre tek Allahu subhanauta ta'ala, qoftë kjo pasuri apo fëmi, përveç ati që shkon para Zotit me zemër të pastër. Mos u mashtroni o njërës pas jetës së kësaj bote dhe as pas luksit të kohove të sotme, sepse bukuria e vërtet është devocioni ndaj Zotit të madheruar, Allahut subhanauta ta'ala, i cili në librin e ti thotë. Obite Ademit Ne ju dërguam roba që të mbuloni vëndet e tërpshme, si dhe për zbukurim, por petku i devoqëmëris është mëj miri. Sure, Araf Ajeti, 26. Një njeri i mirë, po shikon të robat e njerëzve ditën e bajramit dhe tha. A nuk i shikoni disa lecka që kalben dhe një mirës që nesër do të hanë krimbat? O njerëz, jeni frik Allahun subhanahu wa taala dhe ndjejeni madhështinë kësaj dite dhe meditoni se përse është bërë kjo dit. kujtoni se bashkë me këto festa që shkojnë e vinë ikin edhe ditët tuaja dhe nuk kthehen më Nda ndaj furnizohuni për një udhëtim të gjatë nga i cili askush nuk mund të kthehet Allahu i lartësuar thot Agonia e vdekjes do të sjellë të vërtetën e jetës tjetër Ja, kjo është ajo se cilës përpicheshe ti ikje dhe do të fryhet në sur. Kjo është dita e kërcenimit. Gjdo shpirt do të dhi i shoqëruar me një ëngjël grahës dhe një ëngjël dëshmitar. Mohuesit do t'i thuet, ti ke qënë i pavëmonët për këtë. Ta shti të kemi ngritur perde në syve dhe shikimi ytë sot është i sure kafë, Ajetet 19-22. Kujtoni me tubimin tuaj në këtë ditë, tubimin në ditën e madhe, atje ku do të grumbullohen njerëzit për para zotit të tyre, Allahu Subhanahu Ta'ala, thot. Pa dyshim, në këto njarje, ka këshil për atë që i druhet dënimit të ditës e gjukimit, ajo është dita kur do të mblidhen të gjithë njerëzit dhe ajo është dit e dëshmuar. Dhe ne e shtyjmë atë vetëm gjerë në afatin e caktuar Kur do të dhi ajo ditë, njeriu mund të flasë vetëm me lejen e ti Disa prej tyre do të jenë fatë këqi e disa fatlum Ata që janë fatë këqi do të hynë në zjarë ku shpërblimi tyre do të jetë o shëtima dhe vaj Aty do të mbeten për herë, deri sa të jenë qiejt dhe toka veç si të dojë i Zotitë Me të vërtet, Zotë i ytë kryen ato që donë, kurse fat do të hynë në gjenet, ku do të qëndrojnë për herë, deris të jenë qijet dhe toka. Veç nëse e cakton ndryshe, Zotë i ytë, kjo është dhurat e pandër prer. Sure, hud, ajetet 103-108. deri Allahu na begatoft mua dhe juve me Kur'anin dhe Sunetin dhe na i ndriçoft zemrat me to. Falënderimi i përket Allahut, Zotit të botëve, ai që krijoi njeriu nga balta dhe më pas e krijoi nga një far e vendosur në një vend të sigurt. Ai më pas i përsosi fazat e krijimit të njeriu, i dhuroi atij dëgjimin, shikimin. I madhëruar qoftë Allahu, krijuesi më i përsosur dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, të vetëm e të pashoq. Vetëm ati i përket për kushtimi. Dëshmoj se Muhamedi, alehi selam, është robi i zotit dhe i dërguar i ti, i dërguar si mëshirë për të gjitha botët. Pacja dhe bekimi Allahut qofshin bë të, familjen, shokët e ti, dhe mbi të gjitha ta që pasuan rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. O njerëz, ki jeni frikë Allahun dhe falenderojeni atë për mirësinë e Islamit, sepse Allahu ju udhëzoi në këtë fe të bukur. Ai ju bëri popullin më të mirë, të dalë për njerëzimin, ndaj kryeni detyrimet që kërkon kjo pozitë. Largohuni çdo gjëje që dëmton këtë pozitë dhe bëhuni të aftë për ta merituar këtë vend mes njerëzve. Mos kërkoni fe tjetër veç Islamit, sepse do të shkatëroheni. Allahu i Lërtësuar thot, Ku kërkon tjetër fe përveç Islamit, nuk do t'i pranohet dhe ai në botën tjetër do të jetë i humbur. Sure Ali Imran, ajeti 85. Shikoni popujt që janë rreth yush, se si jetojnë në ignorancë ndaj së vërtetës. Ndjekin fe të kota dhe sekte të devijuara U shkojnë pas partive dhe ideologjive kontradiktore, klaneve armisore. Allahu i madhruar thot: Nëse ata besojnë në atë që besoni edhe ju, atëherë janë në rrugën e drejtë. E nëse ja kthejnë shpinën asaj, atëherë sigurisht që do të përçahen. Por Allahu, të mjafton ty o Muhammed si mbrojtës kundër atyre a i i dëgjon dhe i di të gjitha. Sure Bekare, ajeti 137. Ky është ligji i Allahot në bitok, se kush e braktis të vërtetën do të bëhet pre e së kotës. A i thotë, ky është Allahu, zotë juaj i vërtetë, e qfar ka pas së vërtetës përveç humbjes? Sure Junus, ajeti 32. Këtë mirësi e dalon vetë të maji që jeton me islamin. E kundërta e bën më të qartë dhe më të dukshme vlerën dhe mirësin e se kundërtës sësaj. Njerë ju i adi vlerën shëndetit vetëm kure ka provuar më parë së mundjen. A i adi dobin dritës vetëm kure ka provuar e rësiren. O njerës, dijeni se islami nuk është vetëm me emër dhe me fjalë, pa kryer detyrimet që ke karshizotit dhe pa ju larguar nda lesave e kufizimeve të ti, islami ka shtylla dhe kushte, si dhe gjëra të pëlqyeshme. A i përfshin adhurimin e kryuesit dhe e bëmirsin nda i kryesave. Musliman është a i që kryen detyrimet nda i zotit të ti dhe u largohet nda lesave, pasi më par ka dëshmuar se nuk ka zot apo hyni tjetër që të meritoj të adhurohet veç Allahut dhe se Muhamedi alayhis salam është i dërguari i Allahut. Muslimani duhet të falë namazin, të japë zakatin, të agjërojë Ramazanin dhe të shkojë në hax, si dhe të urdhërojë për të mirë dhe të ndalojë nga e keqja. Muslimani është ai që njerëzit nuk i cënon as me gjuhën, as me dorën e tij, nuk i prek në nder, në gjak apo në pasuri. Ruajuni nga vrasja e njerëzve, sepse Allahu e ka ndaluar që njeriu të vritet pa drejt. të drejtë. Ruajuni nga cmimi të muslimanëve dhe shqetësimit të tyre në qfar dëlloj forme qofshin ato. Allahu i më dhruar, thot, ata që i lëndojnë besimtarët dhe besimtarët, duke i akuzuar për diçka që nuk e kanë bërë, në të vërtetë, i kanë ngarkuar vetes fajn për shpifje dhe një gjunaht të qartë. Sure Ahzab, ajeti 58. Ojo musliman, ruajni shikime tuaja, sepse shikimi aty ku nuk lejohet, është një shigjet e helmuar, që vjen vetëm prej shejtanit. Shikime të tila e joshin epshin dhe mbjelin pasionin e sëmur në zemër dhe të shtyn drejtë rënjes në imoralitet. Mos i mbani rrobat e gjata poshtë kaviljes, sepse një gjë e tillë është e ndaluar. Të jini modest sepse Allahu i urren mendje më mëlënjt. Kërkoni prej grave tuaja të mbajnë hijabin dhe të largohen nga përzierja apo veçimi me burrat e huaj. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, Kush i beson Allahut dhe ditës së gjykimit, të mos veçohet me një grua të cilën nuk e shoqëron një i afërm i saj sepse i treti i tyre do të jetë shejtani. E për cilë Ahmedi dhe hadithi është sahi. Allahu i madhëruar thotë, bëheni drejt matjen dhe mosu bëni nga ta që hanë në peshë, peshoni drejtësisht me peshore të saktë, mosu apaksoni njërzve gjërat e tyre, mos bëni nga të resa në tokë, sure shuara ajetet 181-183. Mos ma shtroni kur shisni, kur blini, e as kur bëni kontrata dhe në as një prej punve tuaja, sepse ma shtrimi është pa drejtësi dhe pa drejtësia është erësirë në titën e kiametit. A që i ma shtronë muslimanët nuk është pjesë e tyre. Profeti i Allahut, sallallahu aleyhi wa sallem, thotë, kush në ma shtronë, a nuk në përket neve, e për cjellë muslimi. Ruajuni, o muslimanë, prej poshtërsive, konflikteve që e kalojnë kufirin dhe betimit të pakujdeshëm. Allahu i lartësuar thot: Vërtet ata që premtimin dhe betimin e tyre ndaj Allahut e shkëmbejnë me një vlerë të vogël, nuk do të ketë asnjë të mirë në jetën e ardhshme. Allahu nuk do të flasë atyre dhe as që do të shikojë në ditën e Kiametit, as nuk do të pastrojë prej gjunaheve, e për ta do të ketë dënim të dhëmshëm. Sure Ali Imran, ajeti 77. Rua o njërës nga marja e ryshfetit dhe nga kamata. Rua nga shpërdorimi i pasurisë e jetimit, sepse të gjitha këto janë gjynahet të mëdha. Gjdo para që fitohet në këtë mënyrë, është përfitimi më ndyrë që siel zemërimin dhe malkimin e Zotit, dhe së fundi zjarin në ditën e kiametit. Këto fitime të pa drejta dhe as pak të ndershme shkatërrojnë shoqërin dhe zhdukin vlerat morale dhe pamirsin. Kjeni frik Allahun subhana vë taala o njerës dhe dijeni se fjalet më të mira janë fjalet e Allahut dhe udhëzimi më i mirë është aji i Muhammedit a.s. Punët më të këqija janë rrisit e shpikura në fe. Rua e një bashksin e muslimanve, sepse dora e Allahut është me bashksin, e a i që veqohet, veqohet për në zjarë. Allahu dhe ëngjit e ti bëjnë salavat për profetin, ndaj edhe ju o besimtar bini në salavat për të. O Allah, bekoje robin dhe të tërguarin tëndë Muhammedin a.s. O Allah, Je i knachur ndaj pasuesve të ti të drejt, e bubekrit, omerit, othmanit dhe aliut dhe ndaj të gjithë shokve e të afrmve të ti. O Allah, jepi krenari islamit dhe muslimanve, shkateroj armisht e fes. O Zot, bëje këtë vëndë të sigurt dhe të qetë dhe mbar vëndet muslimane. O njerëzit e Zotit, në të vërtet, Allahu urderon drejtësin, mirësin dhe ndihëmën për të afrmit, si dhe ndalon i moralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. A ju këshilon në mënyrë që ju t'ja vini veshin, zbatoni beslidhjen e Allahut, kur ta mërni mbi vete dhe mos e thyeni betimin pasi ta keni bërë të, sepse Allahun e keni bërë dorëzanin tuaj. Vërtet Allahu e di se qfar bëni ju, sure nahëll, Ajetet 90-91